Terapia e buzqeshjeve. Dini Dent. Një hap tutje në teknologjin e fundit dentare. Ngjitje e dhëmbëve me zirkon Emax Veneers. Ortodonci, drejtimi dhëmbëve. Rentgen digital 3D. Implantologji, mbjellje e dhëmbëve. Një ambient modern me 7 sala të reja, këshilla kirurgjikale ortodontike nga profesionist, klinika dentare Dini Dent. Hajde, hajde. Qenin si vete ka morë. Qen, aj qen ky. As dine e ko të vjetin e, se ko, për disë të pari në pra bërë, he. Unë të kom rritë, o, qen i birë qen. Martin i Zhvicër, kusht të shejke me ka kalu kësa. Pum, da ma zlak. Ski faj, në bërë të ku i të nej ti. E kusht të të qitë me hongër, ti e për qili. Hajtë, hajtë. Qështu, edhe Martini tem, unë e këmë qurë Zhvicër, kënë e më t'i fullë qenë. Sët, ma zi se ti më lijaj. Hëngë zhvjetin e hëngë, u furë, patë helmu se lëmë. Haj. Qërë jakë tina. Ja bon drejtarët me hekë, në thotë që pi hina i kush, ka hasëm kjo që ty bë kush në këshyrë, mësë më kanë unë, me shrapullë halë kja rejnë. Kështë unë jam bila. Ska ku mi tirë teshat, veç jashtë i ka qitë. Puh, he ku licën ku e le. Këshërja, veç koridorën i njashtë, ta marmenja i hinë stacion të autobuza në Gjilani. A unë shpeke? Martin! Qërja shpeje si kooperativë. Kaka, këtë në gjoma. As ka gjiluzi, as kur gjoma. Heq. As përdet këshë. Asi kam në përdet asë. Ua, Martin Qeni! Ua, Martin Pisi! Ua, Martin! Ja, tibë. Bumë me qitë se spënika. Zarë se janë këto heqë. Se kom zanot me hi në shpituj pa thirë për. Kokën. Asë në nësë të kaka këtu. Kështë e përbëjt i shka këtë gjem për Zhvicrës. Be ma në nënën e marrën e që. Pali, a, e ka zanot. E ka qënë e i konë mjohën e akullore me mashtru me një akullore. Për 50 cent me qitë guhën jashtë. Qërja shpikin qënik. Je, mërë bo, mërë bo. Kush përna kone e dërë, që paska që i qashto që shukon? Po më duke që që tu po më full. Je me dit, mërë që. Martin Qeni, sa i prishtu bo në zemrë. Qërja shpi, dritat ketë kollë, në pikë ditës më nakë shëmë, si alicat si kollë. Bëllë dhe mo, ke. Më zdim me fërë këtëne qysh, papa galë në kukën. O, që ma që oki? Komo unë që mërë këtë? Qërja televizorë. Gjusën e stenës se komë në qëkaqë. Shumë be fajno, kënina më kohët, më s'kam, kënina televizorin, më konë të di, a më moshkëll, a femen, që kje, në lë? Në jatë, ju edhe me në kiko, tu ka femen, se? Ha! Ajno. Të shumë me nejtë, a mes me nejtë, me nejtë, a im gjeti ftire. Mi hubë gruja nëjse në përshpima le mu. Më që me hecë.
Ah, Bože, já mám. Hade Bož, hade Bož, bring se skoda art marburti. Din shpi. Ama ta puthi. Po, ta. Po, bona marak se ti sot nuk um thin rehish. Unë vetëm vetë thash çka u bë me Bojën tem. O, kesh diçka pa çef o Bož, për zaton smush as me thri. Po, po ti dosh me thirr, më kisha shonë. Hade him se na po lutesh se skoda. Ne. Po pi thaj lulet o Bož. Jo, marr Bož se si tak, mos pa rregon. Pasha zote, kur nuk po më thire ton diten, unë e thash pa një shko po. Po në buën, habib, së tashti të eri, sënë. Fole, unë e që. E dhira manikin. E dhira manikin. A jo tha ka shku në prezrenës diko, ka shku. Hadë Bož. O, Bož. Hadë marë Bož se ti jesi në shpiton. O, mirë, Bož. O, mirë se të pruni zote. O, a këndë e shfarë, të me mërë të meno. Ha? A këndë e shfarë. Po, shkërë? Sartë, Kërë të punu mërë Bož, në përshqit ven këna punu, përshqit asë, a mujë të mërë, a bërë mërë. O, që me Bož, mi, besh në shërhat, po të gjyshi. Hajde, shi ka bocë, a? Që shi, po shë zotë, mi, a ta marë pak? Që, me oje pak më prajnë, Bož. Më, Bož, më, më, Bož, se të tut në Bož, e kam një fërë. Të më frangë, mërë. Co? A? Co? Të të A zotë nuk e këshyri manikën, e fmi nuk e këshyri, sukur macën e këshyri. 8.000 franka ka shtu mublje, po më ka ardhë pi Spanje, se kjo Spanjolle është me prijardhje. Po a? Oshtë macë, janë jo, me nanë, me babë, me babëgjësh, prijardhën e familjes ja di. A grunë ta, grunë ta në këve këmonë, skrivejt për ta kur reqë. Spanë macën e një. Grunë. A, Spanë një halos në ka një vëmë. E grunë. Grun më ka pas batsabi u konë mësit, më kanë pa thonë nështë mirë manikin mëse. Ate pas u bërë. Dhe që me drejt në fokë i pas, me të kanë dhe drejt. A zëtë më, pëse s'këna pas në fokë me grun. E më kanë lypë qitë macë, qitë lujin. Më kanë lypë, qëta djemë që po lypë me dollë me viza, me kësisen është, dy të rëvena, thëjë që një në bojë kalle dhe me macë mu martu për letra, për sene, po nuk ja epshë. E që dhe në gjyën e pas katë mi, Bogja? Mi i bërë Samsonita? Kesh në është ratë numër, sabam sabam për një, mirë. A i banë në boost ma mirë se i ka bërë silikoni? Valoj, pak, pak, ma më të përmirësu janë. A me në boost me plastik, kur ta i përcësi. Nuk më dhëntën përët, pasha zotën, kur më tha Martin, tha, jam ka do tha 2000 euro mi bërë boost dhe molëzat, tosh, bërë më banë i moskidat, ja kam dhonë me shef. Jo, bërë më përë, Martin, 8000 euro moskid, bërë për 2000 euro të ban E ke nona s'mu, tha, a i bacabib më tha, 1500 erë, tha më shku me bo nona në operacion për i bruhit. Më së dhuj që e ke dhonë? Jo, më shfarë, ku mi lypi Samsonita, atër thash për mërë. Ja, shta hajse. E Marte, sa vetë, e ti ka bo nona vëllo t'yje? Ty, Benedit. A, pasha zotës. Që? Dhe bëse s'ki farë, ty ve problemë me mojtë me, a i ty si di vjetë e tuat nëmës. 48, as di sa. Qysh me 48, 38 i kiti, va. Jo, unë i kam 54. E qysh të është e... Se e vlodë. Ha, kukupë. Wow. Më ka dollë mas mesh, mas a bibe dhe në mas. Asë, ka harrova. Apo do në kafe turke, apo do në Nescafe, apo do në Coca-Cola, apo do në Schweppes, apo do në lëngje, portokal, mol, vishnje, dorë, pjeshk, apo do Red Bullni, a? Shka për do bepi? Shtrydhja kek për tonë. Për s'pëdu kur gjohë se ku marrë për lipun të modë, one. Ule, s'pëdu me pi se... Se shaka po më pi nësë. Ja, marrë... Po zemë i doshë. Ja, marrë gjithka janë të të pru me pi, a? Hajë bërë gjithka një ujtë tjeshtë, se s'jam për me pi se është gjore emocionale. Shka thonë është gjithka të modë për shumë? Bejë në të lumë. Gjithka e modë është... Së më livë dhe shka i kam dukësh, Bož? Ju, moro, unë jam shumë happy jam. Unë e komonë për që ato, unë ma shumë me të gëzu, ty se vetën. Në një dati. Po, së më livë, vëlla javë një të ka orë në shpi. Tri herë në Prizren. E, mërë, Bož, jam shesha ka po vakija. Harkuf, mërë. Ka është kalë zënë e tyje, a më me... Go, para se me dore atë. Ajde. Zotë i s'pëti dhonë këtë tanat. Që dhe shë ka pjell. Që zotë i t'i dhonë tanat mirat, ve shahin i vëqat dhlo. A dhe për ka të dhe shko pa përmeni, që të cakin në lukët ma qëtë. Mos ma brish, ne jenë, mos ma përmeni bacën bib, dreshi, e hongërt, për zjolli e për zdekti. Sholla së të staj prish këtë lumëturi e këtë gëzim që këmë të dhonë. Kur nuk lejoj, kur nuk lejoj me na hinër mjet. Bajanogve, vlovi unë nuk lejoj me dik, puk, me na hi bacabim në mjeqin. Anku, shanjo që jithë në veti. Go, Bajan, go, që të është përdo në tejme, për të kanë zesha është ma veti. Dishka me Prizren, apo? A, me Prizren. Hajt, harkuft. Go, edhe do porë që i mi ki pas në mëti, i ku më rrujt. Kam lonë shpesh, po të shpëtë. Ne, se do, se të është përdi sa.
Edhe e kam marrë një banes në Prizren. Edhe... A në mërë e gëzosh? E gëzosh? A ma atë shka gëzimi ma i malë, atë shka gëzimi ma i malë, se na dy është dumi shumë. Që ma shumë dumi na dy se vlasnija me zveti, anë që ashtu e ju. Po ajo është ajo normal, dihet e... Ma dy e na të shku qëtë që me zveti, që? Qëtë që? E kësh banes atë jetë është në qëtë në gjithë, dhe që dhe që e kësh mitë. Ku ki marrë atë? Te Park Hill Resident. Ku? Park Hill Resident Prizren. E gjigante i malit ndërtesa. Edhe lirë edhe mirë. Av, bojsh, kam kalzova. E kom bojsh që to pat vetë e shtyje. Nuk o gëzova që pas e ble banes, shka o gëzova që e pas e marrë ata djemë në Park Hill. I kam pa reklamat, i kam pa ajo Kjara, aj Luizi, aj këtë artistat që të ishin. Po, po. Doktorat, ata këngëtorët, vipapit, ata këtë që të ishin. Jo, atë po kom vips mushi me hi, për na foka jem edhe jutë, ja? E pse dy jemi? Bane, po, dy banesa ishë atë. Njone kom po pazor për veti, edhe thasht që t'i dhe ty që atë. Ama ishin gjithë. Edhe adi shka bujna. Kësë më ka shku meni, adi shka tjetër. E prish me derën atë që mësë me pasë më hinë nga për koridor, për direkt më dhënë banes të tonë, banes të tonë. A për këpëtanë? Direkt. Qumin sa baherët, që dhe qëtë maherët, jema në një tjetit kofën. Që dhe qëtë maherët, inë rëmë i drotë. Më skoj. Që të fajtë i gjëzimit. Hajt, ma të në haqëraj. Që 14 vjetë në gërbet, ma më nësaj zote, mu bo ku ishi me ty. Qa, a në unë 42 vjetë. Së mërzit, boq. A ki guditi për veti? Për veti po. Edhe i thash ati djoli, thash edhe ta bidha një kjenë. A i ke thonë me marujt? Po po i kum thonë, po po gjithë. Po po kum full. A është sa glambat? 100%. Ja, 100%. Ja, veç këna me qu me qitë në shkrimat. Edhe me tha parët. Unë nuk shkaj me këqyë. Këqyre ti, unë së mu së interesan. A ki zgjell ti? Po. Pasha zotën, tuk se më thot e Park Hill Residence e ka marrë. Pasha zotën, sukur me pakonu në aty. Po s'ki shka këqyë. Po për mi adhon kaporin. A mo, po t'kallëzëj, kur dhe ndos bojnë gjonë, nuk t'a prishim arkur njët, ja. Me mba thonë, baca bip si kisha besu. Ha. Saj, është pak sum liv. Mm. Me po mi aprish bojnës 40 vjetë, t'es prap. Kur njët, me dik, shfarte. Mo t'a zezë. Me dik, po, miro pishman, kur jo me ditë se des, pa të bon ku ishi ish aty. Gjeta mi gjithë, ku kam kuk. A mo bashkë shtu që shina kështu me zvejtin gjithë, edhe banesa që. Ku ishi, tak, tak. E marë bëgjemon, me laj 24-7 për tyje. Qysh me t'afru nga t'vetës? Me shku. Ha? Së për t'i shka me bërë, shkurinë. Me shku, ha? Shkurinë e këshime veç. A vjen për mu? Po qysh t'i vëne e këmë... Për me po e qysh jo. Ha? Po me qysh jo veç është një problem, po qysh. Ha? Unë i këmë veç dhe t'njerë këpër, por, ma shumë s'kam porën dhe ma nakitë, më mni mu. O pasha zotin, për fillim të vitë që ka orë në ndokët e ki mundësin me pagu dhe me rata me qesan, po ti mos ki dertë mërë, ti mos ngovë se si ki ti, ti s'ki nevoj mu mushtu, më rëndësi ti e ki bo për zgjedhje në bojgjë, kur ti jetë për zgjedhja e mirë, pasha zotin, pare të unë Martini ti sigurën cënë të dyja, të dyja ti pagu në te, unë e dhëtë mjerë këpori këmë lëndë, qëtë lëndë, qëtë lëndë, qëtë lëndë, qëtë Kaka... Kaka... Nuk... Kaka nuk shka njëta shka... O, lutki... A njëve dhe ti o lutki, a që shta kishlo nëmën? Shma vlavjen, nuk 42 vjetë ishe i ka? Shti ka qarru mërë zërët i sytë mërë kështu... Po tja se marrë shëveshti pi fillimi shki ka orë për para... Me dhe të mjerë, dy ljupë më nësë një blinësët. Anë. Ku shë anjo që i thonë vetit? Adel, Habib Nonqë. Ju kanë dzeju në juve. Kur gjonë rafësirë s'konë këtë dënju. Asu në sërë dhe rafësirë këtu. E di unë planin të më të shkëpëj. Ju me gëzohë, unë me vujtë. Me kaj, që valë, ha kurjo. Ta këshyën. Hajtë që ju kalëzëju një juve. Hajtë, hajtë! Hajtë, hajtë! Ah, kundra të ziza, qëro pat me lesh. Ah, mërë Martin qeni, po mdo këtë sot gjeron hun lesh. Hajtë që t'kalëzëju në ti. Që valë hasti ke kolë më këtë drita. Rafet, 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 litafet, litafet.
Hajde mangat se u bonzet. A, Boże, to już to. Złotem se pasna tu. A, Boże, jambre. Boże. Bajs kshyre, Boże, qfar plane ta. I kam pon reklama. I kam pon reklama. Pa shë zote i kam po. Po kur i kam po qëtu pishina. Kur i kam po qëtu vene, apo dishtë që po ushtrojshin me fitnesa, me vene rekreacioni, me kësi. Me një jeme kam thonë që është në Zicër, dikon, se vishë në Zicër, shë qështu. Të vesh në në bopësë, gjon, ashtu shë i dëshën prën te, ade. Jo më nonën e ka bat sabi po nesë. Po e bëja lofi. Ka kërë më shkuta. Sha që kështë ajo, ha? Qatje. Ani mërë, hadë, hadë, po, hadë. A, din ti banesën tonë. Po, bërë gjështë të që. Ani mërë, ani. Po, gjë, ha, bërë me po të banesën. Av. Shto janë bërët, bërë gjështë? Po me bërë qëto janë. Av. Bosh, më kam diçka të thënë. Zot, bosh, shërë bosh, vetë shërë bosh. Këto më me bomë në au, bosh, që mundësi më mirë është, s'pëti shkëmë të thënë. Av, që projekti, av, që projekti, av, që projekti, av, që projekti. Këshërë bosh, këshërë. Aj mrekulijat modhe, zot, shka pasan bo këta. A keq të janë, që thënë, me të vërtet, a? Po, për zëposh zotën. O, zdishta me qua të. Se ishte të punu për në tërë, të ishte më së bëmë me plëhanë nësane. Po keq, kjo është të që, që është për që shite e po? Ku kena me blenë atë ashtë? Go, po, që kjo, të s'kish. Do, thasht ti që të, po s'kish pas. Ne, për në të hozën e sanë? Ke, ja, ke, ishte shite. A janë shite me këtu, a? Ja, ishte këtu, ishte shite me keq atë. A në mërë shishërë? Në foka ju, në dhe në foka ju, që kjo, dy dhuma, dy Po? A përshë që kjo e jam, ja? Së unë e ko morë edhe për bërë pishinës, a përshë? A që kjo bazeni, a ko me posë të bazen, a? Po për bazeni këto, që do me herë më gjuj për kënolëtit. Jo më shysh në isholla nuk asin, a ko lift, aty është me lift mërë bërë qështë? Po mërë me lift, ju vesh liftin, edhe të rosë grillin e keshën, për bërë grill, me pik të mish. Me bërë barbecue që pithojnë ta me shkollë, prej me kia? Po mërë, e gëmë se unë e ko morë qëknina. Po? E ko morë qëto, e qëto që ja, përshë ku e qëto? Po? E që kjo është e jutja, në gjithë. Një stop e pas me një stupin? Një stupin me tes, po. E që kja mbjen mua? Po, që kja t'bjet t'yje. Se onë e logarita që stupin me hekej, se... E përde? E s'shope. Ta hong shra zemën, e i falin një njerë, s'mo dhe të zot. E mërë bogja, e mërë bogja, ma përshë. Në fo, këshëm pas në fo. Fil po du me në nëshku, bërë. Po, me njëra, me njëra. Fil, une po t'kallëzaj cënë të mëcënë. Jo, api porët e tana porët ndurë. Bazenin nga parkinge, pas me sot dush, park t'lojnë, pas me fitness, pas ka këtu. Ku. Mos i kallëzaj, kujnë mos t'a di kërkush. Ja, me do me morvesh dikush. Me jesë se kikëto. Vish, une ti, bëgja bashkë. Se vjetë nuk shkojnë ditë i hishë, po dhe zhonë e përrejshë a vishë në Balkan temin. 4-8-3 nga fanë e ka vonë. Qënë aty me ata fitën në shkrujnë bërë? Këshin kërkesa shumë, këshin kërkesa shumë, 4-8-3 nga kanë a fatë. Po që to i dhe së shorë. Unë e mërë e kryu, a përpore e ki jo? Përpore me përpore. Jo mërë bëshë mu se këshirë përpore ti. A ke që kanë mu marua? Po, që ke ishe maru me shqit, edhe që ke ishe maru me ashtu dy janet këshin maru. Zotë pasha zotë në Kosovë, pra se bo kohë që si sajnë është unë nuk kisha besu. Mishallah jo bozë. Zhona ata, zhona gozdin, këto gozdin e këtyne me në shkru. Do të me shku. Hadhe të shkujnë. Hadhe me mëse që këtë që kaj këshin zyru. Ani mërë, ani. E, mërë bozëja, mërë bozëja, që farë ma fokë e këshin pasë. Ja, jash, ja nuk ka mu.
Shetaj në krejt. Qëto me hi bashka? Po, ba, qëto. Qëto shetaj. Po, po, mas një dy vjetë, po, kër përfundohet kjo krejt, kena po, po, me edhe dy bloqe qira. Tanë aty mu i mja u shkruajnë. Ku, ba, po, hajde dhe i zyre, tani, full. Nuk bëhet pazar në telefon, o, tjera. Hajde mirë pofshë. Ska pasa lyp kjo dresh po, që ka orë. Po, po, këtu, këtu e në. Kjo ishte në gjithë kënë më kalzohë. Hajde, për të mirë. Këllo për të bibë, bërë dhe marë. Këllo bibë? Këllo bëgja jem, është? Ha. Se e pasa. A lo dhe marë. E. Qa i ki punë? A te e? Këllo jemë për të bibë. Këllo jemë të në qëllë? Ta se hinë punë me rogë të punu, atë onë e së pënë ishe me rogë mërë për të bibë. Marë në prezen me hinë punë për në rogë. A te onë e kur të isha kësit më borë në për të bibë, kësit më qëra e kam lutë me tanat mirat. Ke didi më bosh, ke didi më bosh. E ta shka arë, këto kështë përnoj në zyre, e ka arë të asë, marë për të bibë, pasha zotën marë. Mos me përnu të vlave, marë me përnu të halë kjo përnu. Marë me pas rukë të. Ani kjo kompani gjigande, ani firme fort, ani, po marë mos me përnu të vlave. E mërë Martin Qarë, në tim pisë. Këto duhet mija si mësu me kopë malterë me duhet. As bloka, as kur gjonë, të butan. Po ti kompleteri nuk e di në bacabib, lej dhe la vire. A, si ti bëj shranë, si ti kish po të kompleteri vetë. E, unë e fare ti kam bacabib me shqit bashën tenë. Kismet në kohëtën e kohëtër për bol bazenit. Ku, në shtime? Banor rezident, i Park Hill rezident. Ha? Në shtime? Jo, jo po shë zotën me disprezrenit. Disprezrenit. Po, ja, par zotën. Kurit më rështë pas të ditë. A, që pisudit. Kë dje ka bo pazor, unë e pisodit kësë me pisodit edhe vjen në ilanë edhe banesat në i fshinë shka ka nevojt ashtë mëse ku ke këto qesin pas trusë me punu në ashtë të zvjezër ju më kom plet për nëllë te poshtë unë e fshinë shka, ja ja vish shkallë, vish shkallë shka firë nga gazben, hajt anë shkja ka aktë me orë a? Shka shka firë e gazë të tuj ka në orë dy blerë sa potencial të janë këto bazha me bazhen një onë i dje thuj që të ka që e këni bolë muha vetë me që ta thuj, ka orë me bazhen e vetë. Pa në ishin të interesuar? Maloj, ka 75 kvadrat, e kish morë bojja, edhe ishin dy në gjithë më gjithë që ty. E, patëm shef, po, patëm shef. Qështë të që? Qështë do banesat ishin që? Qështë po më gani një shka? Po, më nëse po dohën i ka që? Shka thërë ata gazdën ti? Pse s'pi bërë një par pantola, një nëm kamë, shti ti një nëm kë? Sën hecën, bikë, sën hecën. Ashtë sën hecën, bikë. Apo që është bacabib, që është ka të rëgëtarë hesapi, jem sotë të njëtën. Hajtë, hajtë rëgëtarë e dreshit, po, që? Po tu akë një hongër bukë. Jo, shë se të erdhen vrapë, nuk... Po të një mirë në, po që kanë dhe diçka që të ashtë? Gabib, si dhe shta marë se tonë, të orë të pagu i drejkë në ty je. Apo e? Po, falem një shumë, kur falem është kjo? Dhe është që bapë ne, dhe shka dush. A pëshë që të pinkollë? Po mësë i prekë sanë të huja se të rëshefi, bacabib. Qëre? Mësë të nërë të tyren. Jëmë aksionar me këtu. A bishënja, bishënja që drejtë e ju. A janë jëmë ju kalëzu. Aksionar kë. A marak jem e rajte mu frajë, mu livduk, njëna mot në bërëtski. Qërë Martin Qenë. Sa vjeti pat në unë a jënë. 42, ja? Baca bibë, i ka posë kërë kam shku në të në Zvicë, të ashtë spëdi. Lui, a lut ka, shake? Lui, matë, sapse ku pedim ti? E? I kisha flama, më dë. Ish këshin hun gjallë. Fash! Po tham, fash! Zdi! Fash! Jeto ma përmenë sa vjetë i ka nona dhe lujnë. Po shkaj ti përmenë qëtu, bacabim? Veq, a gjënë, fash! Fash! Po tham, fash! Zdi! Martin, banjesë që po lipë një ju, jënë të shqit të krejtë, jënë shqit për të mirin. Kur ta njësëm blokin e dytë, se dy bloki këna me njësë, mas një dy vjetë, Muni me ashtu atë jam shkru jam na. Jo, mërë bibna, unë e mënë kupare dhëtë me erë. Shqish blokin. Pa një blok ish në përfondim e si. Kretu, shqit. Ish i dyti ish të punu. Kërë qelë bira në fund. A përdim? Bira. Të mele, ko? Ha, o shqit, kretu, kretu, kretu shqit, s'ka mo. Unë jëmë aksionor të Martin Qeni. Për me për zotët? Për me, bash për me. Aksionor dhëm. Ko hesëm të besu. E shqifi nuk o këtu ka shku deri, jashtë pak. Në Austrisë, në Austrisë tjena. Shka jetë i bacabim? Unë njëherë për njëherë ju më higë ortak një aksionar një vishë për kësu. Ta një këshyru të po të bo dhe në Austrisë kishmetë, se dhe në Austrisë po të ndirë tu. Vajtë, vajtë, që vajtë, që vajtë, që mësaj bërë të vajtë që?
Qu'u sa e bora të bo, qu? Sa ka bo, qështu? Qu më se për nëti e ka qin? Qështu jam i fëtaf në dhe qështu, së manin? Qu? Qu? Qe qështu qëtë? Qu bërë? Ndoj, vish pak. Qu be bërë? Vish pak se sem mirë. Qu? I më se banë ma mirë, banë. O, bëca bibe. A për shkojmë i kësyrë më bashkë? Bëca bibe. Shka u maru, shka u në rejtë, këtë jam spjegoja si. Qu? Bëca bibe. Qu se s'pisem ti, ku shkojmë atu të pën të urtë, hajtë. Bëca bibe, vish pak. Qësë dushë, Rina, unë kom vaksë, unë shef një jëmë këtu. A jetu ma hitë me mua, është me sa hishë kjo? Sa hishë kjo? O, i nërën bre. E, në unë në kolegër dhe se gjitha në shpi. O, i nërën bre. Qështu, shkime bota, është dyjo e vërek, hypë se të hypa, është drypë se të hypa. E, mërë bosh, të më thonë, di shka të je. Zotë i të ratë mjetë i ka në qatë losh të të ka që. Ka, baca bib. Shësh, baca bib. Vishë rëndrej. Ka moj e vesht më orë diri këtu. Shësh të dha mëndësia me hi diri këtu. Vetë më kanë thirë se më thanë hajde, se më kanë bisu, thanë hajde se ti, vishë ti që në e qënë firmën për para, edhe fitujna, përparujna, unë zdoj shërë. Po më thanë hajde him 50-50. Kërë më thanë ashtu, i rëdha dhe kështë me qenë një sapunë. Tu në e të shpijem konë të këshy gjonë. Po që, në fokës si dije. Që kemi bo? Gëm, mas ju dy bëgjënokë e kam një ide. Shka bre, baca bi. A, apo më gënë? Me në lorë ma lirë, a shka. Aha, qëre? Apo më bënë një reklam? A? Një reklam. Shka? Qështë reklam? Qështë reklam? Të firmës dhe të Park Hillit? Po, e dhe? Shka më bënë atë? A keni ku mire jo? Telefon, këta e gjyre? A, një dhe me telefon bënë. Po, shka? Gjerëm në një reklamë këtu ndëtesët e sanën, këtë punturët e kështu, ju paguj, dëve. I kom posë këtu edhe vedotin, e kom posë, edhe atë farë Loizi, Loi Vitoni, shumë është. Po, Loizi në kjarë, në atë, po i kom posë? Po, ma ato. I kom posë ata më kanë bërë një reklamë. Po, ja kom pohojnë këtë shumë. Juve t'ype, po tukët në mësë përmbani antë reklamë, se njerës të rështuën këtë shumë, po, dhe me pregu. O? Po. O, bol, pas këti? Tramlejt. Taj! Taj! Taj, vajzë, hajtë se i blejmë dhe këmë. Tramlejt, të këtë. Facebook në këni. Po. Sa këtë? Sa pa mund të përrejtë? Sa të rëjë Riqi? Kosh? Riqi. Kosh ka është? Jësë, gjithë. Së të këtë. Anë. Nga, në gjemi telefonë, që farë telefonë këni? Në më dheqë, në kamerë, a? Ja, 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 zbënë, so kvalitetni. Vaqë e kamë, në. Qekë, ma mire pas kanë. Shko një gjonë në kësi. Se për banë, baca mi. Ka mi të mishë, në përdanë. Se vish mishë, po ha. Jem të hongër mishë kësi. Mishë telefonë ti. Shka? Kamëve kështë mirë, thënë shumë. Edhe këmë brosi dhe tomë dhe lëndyshë, në akëm. Baqë. Qëra, punëtor të mi, kun ka të tërherë më jeti që unë... Baca bi, po shemni. Pasha zote jetë rrejtë se nuk jeti orë tapës. Koro dimën, i që i ku në veni mën 14-2 gradë konshtë. Koro ftëft, i që i ku ka borë me nëzemi. A më është ma dëshmu me letra, baca bi, që jeti orë tapës të? Po mëre që, e gora për bëna, që, këshyre këto, që... Kënë kjo kontrolë të bashkëpunimi. Që, ata kënja përshkru në aksionarë Masari Construction ŠPK, njësia kompleksi banesor Afarest, Park Hill Resident. Ata në gjesë hungë në pakti, më gjënokë i mërtin qenit. 50% aksioneve, Habib Bajraktari. Bajraktarua, from Gjilëkarua. Për zë posh, zotën. O t'i gjojnë, a i të bisua, si të bisu, së të më ndërësu. Apo do një mi shkru, apo do një më shkru e më nëtë. Për mas 2 vjetë me morë ka një banesë edhe ato në metë, se po shikëm. Lume unë, a vlovi jemë, kam rri vlovi jemë, kam rri vlovi jemë, mu bo prënarë, në parkir të hongë shazemën, a vlovi jemë. I lume i njërë peshki, e të këmërë ti se po më është posëva. Pacë mu, për shafë më bërë. Shafë, të lpije. Qu pak shëmë të këtire atje. A ma gjera një reklamë? A, sa pa mundi? Ka 25 euro dhëve pjavja. A në, ndosht, 25. 25 përre janë. O bim, që të datë mjerë kuporë, që ka me po me të të ashtë? A të datë mjerë më rruti të rruti briski berbjeri. Pse e gotë, mjë dhe unë? Shkë një orë të onë. Qu shëmë poshë zotë, se kam shëfë për të amë shëtë saltanetin, kur të amë shëtë
Bilykin, kur ta shë gjallnin, kam shë... Trojtët zemë aty. Po, pasha zotë. Këta poshtë lavin të përpajru. Po, pasha zotë. A? Po. Haqë. Haqë qënë, haqë. Po, pa hongësha zemë. Kek, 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 mirë, mirë. Po, hongësha zemën, o vlovi jem. O vlovi jem i mirë. Ti forti paske po, a? Kim shireguje? Antiklape! Hajde Martin, hajde! Av, shra paske po. A një lodh, hajde jem! O, kratë ju lumshin! A je burri fort, si je ku je? Këllar jem, Martin i gëzuat fort, ka të mshe mu të gjallu. Që ashtu veç në Zvicër kam po, a je burri fort? Si je, a je faljoni, që në jeti? Fejmi. O, fejmi, a je burri fort. A jeni mirë mërë, shajkini punë mërë. A jeni krejt? Unë jam shefni këtu. Po po hanë. Ta punëtur të mi mas mi ilon men. Se apo, si la, si mi pas vlaznit mi. Bile ma mirë se me ty. Fem. Vetë ja shkërë në gjumoni në Zvicër me punu. E kam unë i firma që në Zvicër. Aha. E më vynë një 18 punëtur. Aha. Unë ja hape rogën 2800 franga. Aha. Jo si këtu në Kosovë ka 600 euro kasi. Aha. A mund është mi më levë të një 18 vetë e më ora që në Zvicër. Aha. Gabim e na 2800 euro e po marë këtu. Shka po vimje. 2800 këtu? Po. Prime për zotën. Po. Ama atje e ki pushimin, po t'kallzoj dy të tjo. Ma t'kallzoj. Plus, sigurim. Pushimin e. A si, kësi keti kanë. A që ta heke edhe buken, po t'kallzoj. Edhe buken edhe ultimin e kena këtu. A? Ma mirë, shpi s'ka buka si së këtu. O, 2800. Ma mirë, si në shpi buka shtu? Valla që tu ma mirë. Shki me ma të ashtu. Që, dret më kallzoj. A po hypak? Dret sa ati kim li kemi, ese byrek. Poshtë zotën. 12 buka e kemi tiri një pushimin. Mas dit e kafe, po vjen 3 sati ka një kafe. Ka bëri punë e Zvicër ose Gjermani? Ma shumë këta të me thonë, ma shumë pushojnë se punojnë. Po nga, apo të me hirë këtu në Vilushkorë, më kësin kanë. Në zavytin pak ti morën manë, apo të? Për zë poshtë zotën, krejt që ky, ka bahat ushtë i jyti. Shti poshtë komunistë që thashë si dush, merë në barisë ma të poshtë, amë mas 2 vjetë. Që kjo, Martin krejt, ne se bashkë jam jason, jam aksionarni, pas thet. Gjysa jam këtu, po kur thoshta kryesore këtu, mu më kalon. Ha të bëj shkrim në të banesa këtu në atje? A hina në punë të këtu? Jo marrë në punë, fakt, punë të kjo është e vla. Qëre ma të? Ti do është më mi korruptu punë të. Po thash mi oboka 2800 franë? A morën e vesh një përësi e kam për ty, edhe për krejt ata që u bota është liberalizimi vizav. Liberalizimi. Qaj, që po dojnë me shku një Evropë kështë me punu. Po? Ma mirë se në Kosovë kërkon nuk ka dhe këtu punuhet. Edhe këtu gjallnuhet vish me dit pak, me dit me silë, si jone qëto. A pak me dhe dash bjim. A dhe? Me dit, ju me mujt. Këtu i në këshëm shkën të gruja të thmija, a që i bon mollë. Për shka? Me të mjetë 500 euro mujt. A shkërë në Gjermani për 500 euro bre? A shë zotën kofë që është me sa hi halë. Hadë baj shkojmë të banesa të në, hadë? Kote, cilat banesa të në? Hadë baj. Jënë shqit, të arre këtu, pusht. Pse? Ha? Ta gjuj, pinon, të pusht. Jo mërë mësë? Mas ta shëtë më hipnën! Që të rrë? A po më petë bërbaj që të fërë? Fije, fije, ta nuk i mjekë në këtë! Në qofi, unë për të pritë i këta më ngam, mësë harë një banes më shëtë më në gjithë. O, të pasha zotë në mraftë hyse mu edhe ty, ku të flenjë, unë edhe ty kime flenjë. Hajtë bërbaj, hajtë hypëm nalë të kësirë. Ka pritëm kërë. Gëmë. Hypëm nalë që kom qep me hypë nalë, kur ta shëpë gjenokin të poshtë, nduke që peshkiri si bubë rrecin. Ja, ja, ma, më s'fëllë për bëqenë. Hajde. O, baca bibë, halal jo bovë, zote. Me punë. A? Me muni. Pasha, me njërë, zote, halal jo bovë, zote. Që? Të më peqështë. Njërës, ha? A dhe? Ta ka vonë, zote. Ja, zote në Zvicër, unë nëse më ka mojë që shto. Dhe që patrullovës, se këtu ka gjësu bako. Ani marë, ani shëshër zote, ta ka vonë, zote. A, kofë mirë. Hajde. Shërë më të. Ma qështë. Shërë më të. Shërë më të. Shërë se të kam. Sa kam qëtru me qëtu.
armaturë të sinxhera s'ki në shpi. Po, shekash ziti o basabim. A, po. A? Si shpina e biki 600 kilo. Pasha, zotë. I s'kina? Ale, shef! A u lodhe s'kina? Jo, jo, a më nërë. I s'po pa karqa? A u lodhe. Lodhe me. Jo, jo, a u lodhe. Kjo s'kante një ofë ta. Kjo është kryp u dhici. A? Kryp për turve. A, se më nërë zotë, shef. A, pa, pa. Jo, jo, a u lodhe t'ju? Shef po thot? Shef po thot. Aspanina? Hajde po ide, ja ulo. Shef, ulo do shef. Ju, po ju. Ju. Ju po pak shoni. Pak edhe. Ju lumshin, ka ti lumshin. Edhe pak edhe, shkoni tu shtëpia, se bëu keni punu. Pacavip. Çe martë. Shtaf ti. Ja, ja, po fashë vetëri. Oh, ka të ulo se. Pacavip. Ha. Ha, ha, s'po bishan alo. Po nërzohesh, nërzohesh, shef. Se kena qitë shumë armatur shpesh. Kjo më su vesh në zyre me ne. Ja, së është që ku ka dalë mi pa punëtorë. Më keni lonë pa men, mërë. A ko që si ban shtelë në Zhvicër? Ma këni në fakë, si po në rëzorë. Sa përtorë me konë s'kender këtu? 50. Këtu e në momentalisht 20, që pëndon, a në atë objektin tjetër. Në dy objektin të punu, fillem edhe në tjetërin kemi fillu së shpeti. Dhe sa të vinë këtu veç atje do të qelim të vazhdojnë tjetërin. Jema për këtë dhe punëtor, puna oto e smirë. Përfundon këtë në këtë ranë. Se që kjo të mbyshy. Këtë në më përzërën, e kom jetë me hi. Kështë si rotëllë. E kom jetë me hi. Skën. Dilë më bërbohë. Të shadërvonin. Fajnë më të shadërvonin. Skënder. Urna. E shkane të bërë shtashti, u kam interesën me ditë. Momentalisht jem në armirimin e plakës 5. Prej bazëme, ose plaka e 4, ploqë, ose plaka e 4 prej përlesës. Jem në armirim për përgadimin për nesë kem beton, që për fest, për 17 shkurt ta kem ditë të lirë. A kene po shema? E kem gutë pak ma shpetë, që shtemë në dhe falimderit, e për punëtore gjithë i kanë donë shpetësi pak e fuqi që me qenë të lirë të shtunën. Për nëjshë, jem shumë shpetë të hetë ritmi punës, për 4 mujë kem rikë tu. Sa katë me shku që kjo? Do të shkojmë 8-4 flus për në tausi. A për të shkojmë se dhe kjo për në tausi, ma naltë, që hypi sheket për tuk duke si bubreca i shkelin kënë. Është letë ras me gjitha pentausi për komoditet ma të fyrin. Puna është e smirë, ritmi është shumë mirë i punës, shefa është i mirë, nuk kem presion, nuk kem azhjo, kem kushtet mirë atë punës gjitha urna. Veç më fakt, pa ca bita. A po, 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 ka pisho për tërë të zemra ma të mbohë. Je të më thonë, visë që është shefi këto, a sa hini të knashim që është? Je, për dit, hajde, e një të gjenja është për dit. Për me për dit? Për dit, i shet gjith me Hadi kur si jam unë këtu, me dy. Po, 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 pa tjetë, edhe kur së shefit një të gjonë e ki. Ki sistem në punës, punohet një me pajisi, me orarje në tregull, me ushqimje në tregull, prej shefit, me pije gjatë orarit, punës gjatë orarit pa uzës, përveç punës. A je nëzajt me dollë jashtë? Jo, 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 nuk diskutohet. Jo, nuk diskutohet. 3.000 franga, po lirë me të bane ty, po lirë i thujnë, po lirë, po 3.000 franga. Përveç moshës, tash, onë që jesë edhe 5.000, 7.000 me milon, po dhe këta 3.000 pyt nuk ikin. Nuk lëvizën për Park Hill, për Park Hill. Sa ja vlen për Park Hill, asnjëri nuk lëviz. Hajde djem ne afroj këtu te shefi gjithë. Bezbeli. Hajde. Hajde Gjallnika. Hajde Gjallnika. Hajde. Ju, po ju ai milion sos po bëj san valla. Ai ne mirë. Çfarë shapi thon? Po da, po çe. Ona ju mlyu kur ju mlyu. Komponuan tre shumë. Kë se pranan kurçi. Shumë komponuan. Amo tepër. Kush ka usil, kush usil, po na morën theke. Me shpinë këti këmë bënë qëtu, sëtë po rri. Jam pleshnit, jam të rri, du të menaj. Shë ki me bënë qëtu. Kalëzën i stil, lave ta Martin Qenit, qësh arnuet Kosovë, qësh punuet, edhe a o mirë me nënë Kosovë, ma mi me shku gjumunia në Zhvicëra. Në më vrejtë më mirë, 158 dita. Sa? Kofë të shefit. Transporti shefit. Po shazotën Zvicat. Poshimet, dhe si kina 30 dit. Me pages. Dimnit i kina 15 dit, poshimin me pages. Ka na vynë Zvicra Gjermania. Po shazotë, Skender, qëto në Zvicra në firmë, kam që 35 vjetë, po qëto kushtës më i mja ofru. Na ti ofrojmë, vjeri punëtor të adjetë këtu, na ti ofrojmë kushtët të matë mirë, edhe vjerë këtu punën, edhe nuk shkojnë më të tje. Biri këtu edhe shërë. Kur dënë, ja bëjmë kontratat kënë regullë, me letra me shdo gjohë. Nuk qyrë me dalë jashtë të posë, me në shu Kosovën, se po thujnë nuk pahuhën punë të rëgjë. Unë e kam posë pasaporti Gjermani, se kam shkuja dhe kam marrë Kosovën. Unë mas nga prapagunë në dalë lojme. 5 Gjermani kam punë. A i të thonë visë hatri ka mjerës, a so hiu shështu. Jo, sa i, vërtjeta. Jo, dine priti adjetë e dhe ratë gjithë, se të fjallë ti thajnë prapë.
Unë, po kam dhe drejt, tash po bona i sinqirë. Kë Skënderi e kesh 25.000 euro kjerën e kesh i kë. Ha! Kajtëve këm jau bo, kësë me të kanë një qështu. Kajtëve! Goshka për të thëmë. Ha? Po du më boj sinqertëni. Ha? Mësë më konë qita. Unë, unë. Pëndurët mësë më konë. Mësë më konë s'ta pëndurë. Po? Një me kësha hypë që kanalë. Do të me avdi shqyqyrin këmetin edhe këtyne, që jetë tonaj së të se interesu vatonin e vetë, venin e vetë. Se... Bolë më ke dhe për u, dhe për dy njëll. Këta moj mu, unë kapak i moj këta. Këta ma shumë mu, se sa unë këta. Ka shumë. Mos më konë këta. Unë e drynin jam në e firë. Ka shumë, më të namojt edhe shepi, rrugat i kem pa vënes, me të parin. Ma e meritoni botë. Me të parin dalin regullisht rrugë. E meritoni, jo se kë, kë umësu gjithar krank me morë. Asi shumash këja, që shi thujnë. Pasha, me nëjtë kërë shpinës. Se di, po këta dhe isot në e ka marë punëtor në Zvicër. Skoj, në e mërë kërë Martin Lyë, pa. Pasha, zotë, firma e parë në Kosovë, bol kam shetit në firma, bol kam shetit në Baushtela, bol kam shetit në ndërtim. Firma e parë në Kosovë që krejt punëtor, që ashtu më thonë, jina të knashëm, me roga jina të knashëm, me kushtë, halal jo bovë zotë. Apo dhe, pa tjetër. Para këty në këto qesë, se ta në tjetë thupë rranë. Ha? Pa ta sigurej një rogë, hajde vëq, bimi punëtor dhe imë punët që mi në këshëm të shpija. Unë me punu me rogë të ja? Da, shumë bu. Sa? Muin? Sa du shëki? Vishë ta kom nga dhlavin, se floka më delë për to, po kësë, kësë ma dhe se kë, pesu. Nuk ja vlenë të shmimi e në Zvicër kur punon vendanët e familja jotë. O shka në të hekna për Gjermania, punëtort. O shka në të hekna për Slovenia, pasha zote nuk mujnë mi do 300 euro në fotë mujët. Pasha këtë dritë, nuk mujnë mi kursuj 300 euro në fotë mujët. Letë e kanë, e lanë vinë këtu. Shumë kalaj. Keme vazhdu të poshtë e rotullë, keme dola ne. Pashu, të qenë në përzërën. O, perola u kofë. Shefi është i mirë, kërë punëtori këtë që jam mujnë me folë gjithë. Kushtet janë gjithë atë mira. Nuk ka maltretim, nuk ka presion. Punën gjithë, kush i thot asnjë fjalë. Kë knoqë është. Fillojnë ora 7, marrojnë ora 5, është dreka me gjitha ushimet, bjen ushimin, tavolina është poshtë, kushtet e mira, dy pauza i kanë. Basabib. Rroga është me rregull, me letra, me çdo gjë. Po të besoj krejt, pasha këtë drejtë jam të të besoj. Basabib. Halal ka bëu. Ai duket fiksimi ta për fanatik llakit. Pasha zot, kur ta shoh shqiptore që ka përparu hakikat me njerëz, ç'është ose kur ju umrritet shpirti. Se kena hek kesh nëpër rrugë. Kena hek kesh të hongër bukën me servolla nëpër rrugë nëpër sene. Ç'e di, shumë. Jo këtu pe hajshi bukën me lugë nëpër restorane, halal jo bëu zot edhe me veloshni. Halal zoti jo boft, jo zgot zoti, gjithkush punon halal, halal i kuft. Amin amin. Halal edhe këtë vllautan se ka vujë, se tha kom vujë shumë. Tash në Pleshni i ka ardhë mirë, a e shëf, ka punu... Kësë ka punu kur një jetë vetë, po si jem të ushë ditë kësë... Po pa punu nuk o bo kjo pasuni. Halal, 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 Bacabib, Tomlin e nonës, halal zotët a botë. Po krejt mi kalzove, krejt mi kalzove. Po a i shefi kryesore që thoti shefi, kush o shefi? Kush o shefi, o djemë? Shefi, shiva, shefi, shiva, shefi, shiva! Pia e buzqeshjeve, Dini Dent, një hap tutje në teknologjin e fundit dentare, ngjitje e dhëmbëve me zirkon, Emax Veneers. Ortodonci, drejtimi dhëmbëve, rentgen digital 3D. Implantologi, mbjellje e dhëmbëve, një ambient modern me 7 sala të reja, këshilla kirurgjikale ortodontike nga profesionist, klinika dentare Dini Dent.